Atëherë, fillpas mbledhjes së Komisionit të rithemelimit të Partisë Demokratike në ambientet e Selisë, ku as nuk kemi cënuar, as nuk kemi fyer një rikë në qen vet prezant, kemi ardhur në ambientet e partisë për të bërë një mbledhje rutinë të radhës. Kemi shkuar me të rinjtë në ambientet e forumit rinor të zyrës time, personalit punës dhe të sekretarit përgjithshëm, ku zyra ka qenë me brava të ndruara, me çelësa të ndruar dhe e bastisur. Zyra ime sot është vjedhur. Është vjedhur zyra e kryetarit të forumit rinor dhe përgjegjës bëj drejt për drejt lulëzim bashën, sepse nuk e ka kërkush tjetër kurajon të hap, të shkëlyej portat e zyrës së një zyrtari në Partinë Demokratike. Në zyrën time janë vjedhur sende personale, janë vjedhur USB me materiale private, personale të miat, janë vjedhur të dhëna personale dhe për këto unë tash do t'i drejtohem komisariatit përkatës për të bërë kallëzim penal. Gjatë kohës që kam qenë me të rinjt duke parë zyrën, ju bëj me dije se ka patur persona, ka patur të rinjt që kanë ardhur dhe janë ankuar, që janë intimiduar dhe kërcënuar nga persona të armatosur, që qëndrojnë brenda në seli. Që të arrish, nuk e di unë kush janë, që të arrish të mbrosh karrigen me dhunë, me armë, në një parti politike demokratike, kjo nuk është normal në 2021. Megjithatë, ne do të vijojmë punën tonë. Nëse këta mendojnë se trëmbet në një njeri i forumit rinor, e kanë shumë gabim. Nëse mendojnë se na kanë stepur, e kanë edhe më shumë gabim. Përkundrazi, thjesht diskreditojnë veten e tyre dhe i shkurtojnë ditët vetes tyre në politikë. Megjithatë, unë tani do të drejtohem, kam bërë dy herë thirrje komisariatit policisë, kam telefonuar 112 në policinë, nuk vjen policia se nuk i jep leje, me sa duket kryeministri, që të vi policia këtu. Policia këtu vjen vetëm për të mbrojtur lulëzim bashën, jo për të bërë transparencë dhe për të bërë detyrën e saj. Megjithatë, unë do të shkoj në komisariat tani të bëj kallëzim dhe ku do të kërkoj që të vi policia shkencore për të marrë shenjat e gishtave të atyre banditëve, kriminalëve që kanë hyrë në zyrën e forumit rinor. Takzojnë edhe një 6 ditë këtë uzurpimin e selisë që kanë, se do të shihemi pas ditës shtunë. Para një jave apo 8 ditësh, diçka e tillë. Do të ndodhë asgjë, ne do të vazhdojmë punën për referendumin, referendumi tashmë do të mbahet ditën e shtunë, revolucioni ka nisur, nuk e ndal dot asnjëri. Zoti Kliçi, ju vetëm faleminderit. Faleminderit. Bravo. Faleminderit.